Përshëndetje shikues të konkursit kombëtar të gjuhës Shqipe. Jemi sot në episodin e 6 të konkursit, ku do të kemi dy shkollat të tjera që janë vendosur për balë njëra tjetërës për mes një shortit realizuar më parë. Kemi shkollën Dritoroa Golli nga Devolli dhe shkollëri Lindja Kavaj. Ky vit mbart një rëndësi më të madhe në vetvete, duke qenë se Ministri i Arsimit dhe Sportit e ka shpallur si viti i gjuhës Shqipe. Andaj dhe tematika që ne do të trajtojmë gjatë këtyre ditëve në konkursin e gjuhës Shqipe, do t'jetë gjuha Shqipe si identitet kombëtar, kultur dhe komunikim në epokën e teknologjisë, ku sjellim një lidhje me disë bashkohore dhe tradicionatet. Jemi gati për të nisur me rubrikan e parë, që është interpretimi. Besoj se ju nga shtëpia tashmë e dini se ne nisim gjithmonë me një interpretim të një poezie apo proze poetike që nxënësit e zgjedhin vetë. Do të kemi së pari shkollën Dritoroa Golli dhe më pas shkollën Rilindja. Por fillimisht nxënësit mund të bëjnë një prezantim të shkurtër të vetes me emër. Patjetër. Anesti Anxha. Artensia Çobani. Sea Uzhuri. Megi Shkambi. Emi Manqka. Kevis Musa. Naila Vrapi. Kejsi Shehe. Ajra Beçtilje. Kejsi Telite. Faleminderit të dyja grupeve. Do të marrim interpretimin e parë nga shkolla Dritoroa Golli. Skena është për ju. O moj Shqipni nga Pashko Vasa. O moj Shqipni, e mjera Shqipni, kusht ka qit me kryen hi? Ti ke pas ka një zoje rand, burat e dheut të thirë shinan. Ke pas shumë të mira e begati, me varzat bukra, me djelmë tri. Gja e vend, shumara e bashtina, me armë bardha, me pushki tina. Me burat trima, me gratët lira, ti ndër gjithë shoqet ke kanë ma e mira. Por sot, Shqipni, pa më thue e si e, por si kur lisi i rëdzuen për dhe. Si mal me bor, si fush me lule, ke pas qën veshun, sot je me crule. E s'kam betu nas sem, nas nder, vete ke prishun për faqe të zes. Shqiptar me vlazën jeni tu i vranë, ndër 100 qeta jeni shpërnda. Ca thon kam fe, ca thon kam din, njani jam turk e tjetri latin. Do thon jam grek, shkje disa tjerë, por jeni vlazën gjithë mor të mjerë. Vjen njeri i huaj, e ju rinë votër, me ju turpnue, me grue motër. E përsa pare që do të fitoni, besën e të parve gjithë e aroni. Bajni ropt e njeri tuaj, që nuk ka gjuën dhe gjakun tuaj. Qani u shpata, e ju dy feqe, shqiptari u zu si zog ndër leqe. Qani u trima, bashk me ne, sera Shqipnia me faqen dhe. E si kam betun, asem, as nderë. As gjak në faqe, as nder, as shok. Që eni ju vajzat vajtojmë Shqipnin e mirë, që mbeti e shkret, pa emn, pa nder. Mblidhuni ju vajza, mblidhuni ju gra, ma ta syt bukur që dini pe, me qa. Eni të vajtojmë Shqipnin e mirë, që mbeti e shkret, pa emn, pa nder. Kush me lan me dek? Këtë farë trimnesh që sonë të ashtë mek. Po jemi Kosovar nga Mitrushku Teli. Jam shqiptar, pa i Kosovar. Zote krenar, zote bujar. Mbi këtë dhe që e kam si fe, e për mbi fe, e kam vatan, e kam atë dhe. Po vendin ti me dua, lirin e dua, zdua, zotë mbi mua. Se jam këtu kur s'kish njeri, unë jam këtu kur nga një det në tjetrin det isha zot vet. Unë jam këtu e do të jem, dem baba dem sa malit bëhet hi, e hiri mal për sëri. Ma thonë emrin asim qërim, mbetur jetim që në vegjeli, se baba në tim ma vranë, ma vranë se urdhër dha vojvodi e krali vetë, të vritet sa është Kosovar dhe i zotë mbi këtë dhe. Dhe tokën që kisha nga baba, prej shindra vjetë prej mira vjetë mamorën. A, mamorën vatan që e desha sa gjanin mamorën. O borën mamorë gjenë shtëpi dhe për vetë ngrenë shtëpi në sytë e mi. Dhe unë,
Ja unë që isha zot që mot mbeta pa dhe, këtu në dhe unë tim. I bie arës mes për mes, e gjerë në breze për mbi brezë, dhe ndjej që shflet me zëtë ullët. Ta mbroni dhejnë ku e shtrat kam hije tokë, pluhur jam. Ta mbroni dhejnë me gjak ta mbroni, po kur me lota sot asmët, se gjak u është liri lotje shrobëri. Po baban tim, kur e kujtoj, lotoj, të pash të vrarë or baba, desha të qaj, s'qava dot, të bërtas s'bërtita dot, pas një lot, pas një lot, dhe prita sot të derdhë një lot. Po tani unë jam gati të vdes që sot se rëj që mot me gjak, po jo me lot. Hej, po buqas me zëkaba të dëgjoj fund dhe krej, kush gjak shqiptar ka në dej. Ti kom bilir Kosovar, ti kom krenar, ti zot krenar, ti djalëri, ti pleqëri, bëru gati për vrullëtëri, ta djegësh botën, ta bëshi për liri, për shqiptari. Tani o shkja i zi, ja unë, ja ti, po unë, jo ti, se jam këtu që nga moti, kur vetë zoti e bëri fushën, fushë, malin, mal. Unë jam këtu e do të jem, dem baba, dem sa ma, malit bëhet hi e hiri mal për sëri. Faleminderit. Faleminderit. Si gjithmonë gjatë kësaj rubrike edhe sot nxënësit na falën mjaft pjesë të bukura. Por si do të shoh për një koment më të detajuar juria jon Oriana Osmani, Aleksander Çipa dhe Linda Mëniku do të japin komentin e tyre. Faleminderit, suksese të dyja skuadrave. Përzgjedhje shumë interesante të pjesëve. Ne kemi pasur dhe nga konkurentë të skuadrave më parshme, pikërisht recitimin e poemës që ju keni përzgjedhur, O më Shqipni, dhe ndryshimi është që ju vini nga një zonë që përdor dialektin tos kryesisht, dhe kombinimi i elementit të skrishtës suaj me gegërishten, që të jetërish dryshe nga radhët e tjera, mua personalisht për të ngëlloj si gjuhëtare, si e folmja e dibërës. Kështu që shumë interesante që koje se si zonat kufitare kanë elemente në gjyrime gjuhësore të ndryshme. Për gëzime dhe njerë, por ju lërsoj me 5 pikë për interpretimin, duke ju nëzitur që të vazhdojnë një garë me forca dhe me entuziasëm. Shumë interesante përzgjedhja e Kavajës e shkollës Rilindja, Mitrush Kutelin, poemi për Kosovën. Gjejmë rastin të t'i urojmë më të mirat Kosovës për procesin antarësimit në Këshillin e Evropës, një ngjarje jashtëzakonshme për ta. Kështu që jeni krejtësisht në aktualitet dhe ju një zgjedhje interesante, folës të dialektit gek, keni përzgjedhur një vepër e cila ka elementet e të taskurisht dhe standardit, sepse Dimitër Pasko apo Mitrush Kuteli është nga ju, nga Pogradeci. Përgëzime për kujtesën, për recitimin e gjatë, duke dhe ju lërsoj me 8 pikë. Një fillim i mbarë le të themi dhe tani për të kaluar te rubrika e radhës, e cila është ajo që i teston në mënyrë të drejtpërdrejtë njohuritë gjuhësore të nxënësve tan mbi një fragment të caktuar, që kësaj herë fati ka dashur që të jetë fjalimi më i rëndësishëm në historinë e kombit shqiptar, fjalimi i Ismail Qemalit. Dhe në fakt ne do donim të prekni vetëm një pjesë të shkurtër të fjalimit, ndoshta mendojmë që pjesa më e madhe për ju do ta kenë dëgjuar të paktën një herë. Sa të lumtur që ndjej veten sot, që shoh këtu në Vlorë, kaq burra shqiptar të mbledhur tokë, duke pritur me kureshti e padurim përfundimin e kësaj mbledhjeje historike, për fatin e atdheut ton të dashur. Plot me gazë me lot ndërsy nga mallëngjimi, po dal këtu para jush që t'ju gëzojmë si arishin e madh, se sot, edhe këtë minutë, Kongresi çpalli më vetësinë e Shqipërisë, duke lajmëruar gjithë botën mbar për këtë punë e duke më ngarkuar mua, kryesin e qeverisë së përkohshme të Shqipërisë së Lirë. Nxënësit do të kenë mundësi që të punojnë pikërisht për fjalimin e Ismail Qemalit dhe për të mos u zgjatur më shumë dhe për të parë edhe një analizë më të detajuar pikërisht të fjalimit, do të nisim me sesionin e parë të pyetjeve. Për shkollën, Dritoroa Golli, cili është qëllimi kryesor i Ismail Qemalit në këtë fjalim? Ilustroni përgjigjen me detaje nga teksti. Për shkollën Rilindja, cila është rëndësia e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë? Ilustroni përgjigjen me detaje nga teksti. Kjo pyetje ka 2 pikë, kështu që duhet të keni kujdesit të përgjigjeni të dy detajeve që kërkohen. Gjithashtu edhe përmes pyetjeve që janë momentalisht pra në sesionin e parë, nxënësit kanë
le të themi të kalojnë atë hapin e parë që është kuptojnë se për çfarë flet teksti edhe më saktësisht se cili është qëllimi i tij. Kështu që presim përgjigje nga ata, por patjetër që përgjigjet e tyre do vlenë për publikun për ta kuptuar më së miri fjalimin e Ismail Qemalit. Jemi gati? Ka nevojë shkollat edhe pak më shumë kohë apo janë gati që të përgjigjen? Ne mund t'ju japim një këshill që përgjigjet tuaja mjaftohen që të mund t'i përmblidhni shkurtimisht të shkruare dhe pjesën tjetër mund t'a përmblidhni me fjalë momentin që do t'ju jepet e drita e fjalës. Shkolla dhe Piragolli, nisi me ju. Qëllimi kryesor i Ismail Qemalit është fjalimi që ai mban për të shpallur kështu pavarësinë e Shqipërisë dhe duke ilustruar me shembuj nga teksti, mirëpo desh Zoti që me punën, me trimërinë dhe guximin e pashoqë të shqiptarëve, sot e tutje të marrin fund mirërime dhe vuajtjet atë dhe u tonë. Ditë të bardhë dhe të madhe, gjaku i dëshmorëve dhe puna e vlefshme patriotëve tanë. Në rregull, përgjigje nga shkollari Lindja. Shpallja e pavarësisë është ngjarja më e rëndësishme për popullin shqiptar, kjo e ilustruar me dy shembuj nga teksti, por si ëndër më duket ky ndryshim i madh i vendit tonë dhe Shqipëria vojtë zezat e të lirit 500 vjet me radhë në sundimin turk. Do të kalojmë tek sesioni i dytë i pyetjeve. Për shkollën Dritore Agolli, jepni dy arsye pse Ismail Qemali referohet së shkuarës në paragrafin e 3. Ndërsa për shkollën Rilindja, cilat ishin dy kërkesat e Ismail Qemalit për popullin shqiptar në paragrafin e 6? Pra gjëja e parë që nëzënësit tanë duhet bëjnë është të ndajnë pjesën e dhënë në paragrafe, që shpeshherë duket si çka e vogël, po besoj që na ka ndodhur edhe ne ndonjëherë të ngatrojmë ndarjen e paragrafeve, kështu që ju lutem ju të jeni sa më të saktë me këtë pjesë, sepse përndryshe përgjigjja juaj nuk do të jetë e vlefshme. Pa diskutim që të merrni të dyja pikët e plota nga juria. Jemi gati? Shkollari Lindja, përgjigjja juaj? Atëherë, dy kërkesat që kishte Ismail Qemali në paragrafin e 6 janë që të qëndrojnë gjithë së bashku dhe të punojnë për të përparuar dhe për të qytetëruar atë dheun siç na ka hije. Fjalimi Ismail Qemalit i përket edhe në një farë mënyre të shkuarës, sepse ai nëpërmjet fjalimit të tij paraqet vuajtjet e shqiptarëve që i përkasin kohës së shkuar dhe pushtimit të gjatë të turk dhe ushtrive të tjera armike, si dhe ai në një mënyrë apo tjetër mundohet që mos lërë në hije luftën larkpamëse të udhëheqësit tonë dhe heroit tonë kombëtar Skënderbeut. Disa shembuj ka nga teksti janë që hoqi e vojtë të zezat e të lirit, si dhe ndë në kryetrimin e pavdekur të saj, Skënderbeu u bë porta e ekurt kundër sulmeve më të tërbuara të sultanëve. Në rregull, kemi marrë përgjigje dhe për sesionin e dytë, për të kaluar më pas tek i tretje, për shkollën Dritore Agolli, gjeni dy figura letrare në paragrafin e 3. Çfarë funksioni ka përdorimi i tyre? Ndërsa për shkollën Rilindja, gjeni dy figura letrare në paragrafin e 5. Çfarë funksioni ka përdorimi i tyre? Gjithashtu kjo një pikë që vlerësohet me 3 pikë. Shohim që nëse po marrin kohën e tyre dhe po bashkëveprojnë me njëri tjetrin për dhënë përgjigjet më të sakta dhe si në çdo episod tjetër, mbi zotëro bashkëpunimi mes tyre dhe tentativa ose më saktë përpjekja për një qëllim të përbashkët që të marrin sa më shumë pikë, edhe pse jo të shpallen fitues të këtij episodi, por dhe finalist në një round tjetër. Gjua stilistike. Të shohim se sa të vëmendshëm kanë qenë nxënësit tonë ndaj nxënësit tanë ndjes ndaj asaj që i është kërkuar. Besoj që ju keni punuar deri të tjera me pikërisht me figurat letrare, kështu që koha ka qenë mjaftueshme për të nisur me shkollën Dritore Agolli. Dy nga metaforat që ne kemi ngjetur në paragrafin e 3 janë në që hoqi e vojtë të zezat e të lirit metaforë, si dhe u bë porta e hekurt kundër sulmeve më të tërbuara të sultaneve. Nëpërmjet kësaj fjalie, Ismail Qemali dëshiron të flasë edhe për qëndresën e shqiptarëve, ndërsa tek figura e parë, ai flet për vuajtjet e shqiptarëve. Sulmeve të tërbuara, epitet metaforik. Në rregull, faleminderit për plotësimin e përgjigjes. Shkolla Rilindja. Atëherë në paragrafin e 5 ne kemi gjetur një epitet metaforik, ditë të bardhë e të madhe, cili e bën më jep më shumë detaje duke e bërë më interesant të rrëfimin. Kemi gjetur edhe metaforën gufon zemra, e cila e bën më të gjallë rrëfimin duke nxitur kureshtja. Në rregull, kemi marrë përgjigjet për 3 pyetjet e para. Prandaj do donim një koment nga juria jon,
Së pari ju urojmë sukseset të dyja skuadrave në këtë gardë të bukur që ka nisur. Për këto sesione, juria ka marrë këtë vendim. Për sesionin e parë, të dyja skuadrat janë vlerësuar me nga 2 pikët maksimale të këtij sesioni. Për sesionin e dytë, skuadra Rilindja nga Kavaja ka marrë 2 pikë të plota, ndërsa skuadra nga Devolli ka marrë vetëm 1 pikë, pasi ju nuk e dhatë rëndësinë e momentit që ka shpallja e pavarësisë, vendosët ilustrimet të cilat nuk ju kërkoheshin në pyetje. Pra, ilustrimet dhe përgjigja e njërës prej arsyeve ishte saktë, por mungonte arsyeja e dytë. Ndërsa për sesionin e tretë, të dyja skuadrat janë të sakta dhe marrin pikë të plota, 3 pikë secila. Jemi në pjesën e dytë të kësaj rubrike. Pyetja e katërt. Për shkollën Dritor Agolli, kujt ja dedikon Ismail Qemali arritjen në kësaj dite të madhe në paragrafin e 5? Kurse për shkollën Rilindja, çfarë e lumturon Ismail Qemalin në paragrafin e parë? Si që e thamë Paula dhe pak më parë, këtu është ndoshta fjalimi më i mirë në fishën në kombëjt shqiptar, kështu që edhe pyetjet lidhen drejt për drejtë me çfarë e lumturon autori në të rast është dhe figura më e shuar në historisë tonë Ismail Qemali. Pyetja është një pikëshe, prandaj edhe koha është më e pakt. Mund të nisim me shkollën Rilindja. Atëherë, Ismail Qemalin e lumturon fakti që ka kaq shumë burra shqiptar, siç e shohim edhe në tekst të mbledhur tok, dhe duke pritur këtë mbledhje kaq të rëndësishme historike për fatin e dhjetë tonë të dashur. Në rregull, shkolla Dritor Agolli. Atëherë Ismail Qemali ja dedikon këtë fjalim kaq të rëndësishëm për shpalljen e pavarësisë si fillim të gjithë shqiptarëve, por më pas veçanërisht dëshmorëve tanë të cilët derdhën gjakun për të arritur deri në atë moment kur u shpall pavarësia, dhe më pas ai nuk le pas dhe nuk haron të përmend të gjithë punën e vlefshme të patriotëve tanë dhe të gjithë shokëve që morën pjesë në luftën edhe në kontributin që ata dhanë. Në rregull, për të kaluar te sesioni 5, ktheheni folje në mënyrën dëshirore në fjalinë, që këtë etutje të jem unë dëshmori më i pari ja dheut. Çfarë ndryshon në kumtimin e fjalës? Për shkollën Dritor Agolli ishte pyetja. Ndërsa për shkollën Rilindja, shtoni foljen jam në mënyrën habitore në fjalinë flamuri ynë në atë ton të lirë. Çfarë ndryshon në kuptimin e fjalisë? Fjalit i keni të afishuar edhe në ekran, kështu që besojmë që nuk do t'ju haj shumë kohë dhe pyetja vlerësohet me 2 pikë nga juria. Ne cilësojmë që pyetja ishte, le të themi, e ngjashme për të dyja grupet. Mos harroni që të tregoni se çfarë ndryshon në kumtimin e fjalës. Në kumtimin e fjalës, për të qenë më të saktë. Ndjes. Shkolla Dritor Agolli, tani si me ju. Folja në dëshirore kthehet u bëfsha dëshmor. U bëfsha dëshmori më i madh i Adeut dhe veprimi i bie vetë folësit. Në rregull, përgjigja nga shkolla Rilindja. Fjalia është ky qen ka flamuri ynë në dhe ndon të lirë dhe fjalia ndryshon nga dëftore në dëftore thirrmore. Në rregull. Sesioni i 6 për shkollën Dritor Agolli, gjeni rrethanorin e shkakut në fjalinë. Me lot ndërsy nga mallëngjimi, po dal këtu para jush që t'ju gëzoj. Zëvendësojeni këtë rrethanor me një pjesë të nënrenditur. Ndërsa për shkollën Rilindja e gjeni rrethanorin e qëllimin në fjalinë. Për t'i arritur kësaj dite të bardhë dhe të madhe, na ka ndihmuar gjaku i dëshmorëve. Zëvendësojeni këtë rrethanor me një pjesë të nënrenditur. Pra kemi një rrethanor shkaku dhe një rrethanor qëllimi nga skuadra tona për të gjetur, gjithashtu edhe të bëjnë zëvendësimet e kërkuara. Një pyetje që po ashtu vlerësohet me 2 pikë. Dhe që sesioni i parafundit i kësaj rubrike, kështu që jemi më të mirën tuaj se përpjetjet apo ju vjen fundi. E rëndësishme është që nxënësit po bashkëbisedojnë dhe po bashkëveprojnë me njëri tjetrin për këtyre përgjigjet e sakta. Dhe gjithatë ne nga juria morëm sinjalin që koha ka përfunduar, kështu që shkolla Rilindja po e nisi me ju. Për të arritur kësaj dite të bardhë dhe të madhe është rrethanori i qëllimit, të shprehur me pjesën nënrenditur qëllimore. Me sa pashkë pyetur edhe zëvendësoni me një pjesë tjetër, na ka ndihmuar gjaku i dëshmorëve dhe i arritëm kësaj dite të bardhë të madhe. Në rregull, shkolla Dritor Agolli, na duhet përgjigje juaj. Me lënë ndërsy nga mallëngjimi, po dal këtu që t'ju gëzoj. Ne kemi gjetur që t'ju gëzoj. Rrethanor qëllimi. Do të bëni dhe zëvendësimin për katës? Kemi për t'ju gëzuar.
kemi bërë. Në rregull. Do të kalojmë tek pyetja e fundit. Për shkollën drejtoroa Golli, veçoni shprehjen frazeologjike në fjalinë. Sotetuti të marrin fund mjerimet dhe vuajtjet e adheut ton. Jepini një sinonim dhe një antonim të saj me fjalë ose me shprehje frazeologjike. Ndërsa për shkollën Rilindja, veçoni shprehje frazeologjike në fjalinë. Vendi ynë hoqi të zezat e të lirit 500 vjet me radhë në sundimin turk. Jepni një sinonim dhe një antonim të saj me fjalë ose me shprehje frazeologjike. Cicon që pyetja vlerësohet me 3 pikë. Në ekranet tuaja shfaqen edhe një herë tjetër pyetjet. Jeni të kujdesshëm që të plotësoni të gjitha kërkesat e pyetjes në mënyrë që përgjigja juaj të jetë sa më saktë dhe e plotë. Jemi gati? Shkolla Rilindja është gati? Shpreha frazeologjike është hoqje e vojtë të zezat të të lirit, e cile antonimi është gëzoj dhe sinonimi është vuajtje. Në rregull, shkolla drejtoroa Golli. Shpreha frazeologjike në këtë fjali është marr fund, që mund të zvendësoj me përfundoj, sinonimi është mbaroj, edhe antonimi është filloj. Në rregull, juria mund të marrë një vlerësim. Vlerësimi i jurisë është ky, për sesionin 4 keni marrë nga 1 pikë të dyja skuadrat. Në sesionin 5, shkolla Ede Volli të drejtoroa Golli në fakt nuk i është përgjigjur si duhet, pasi keni ngatruar foljen. Folja është jam dhe kërkesa është si mund vendosin foljen jam në dëshirore dhe jo foljen bëj, e keni ndruar foljen. Pra nga jam keni shkuar tek bëfsha, o bëfsha dëshmori parë duhet ishte qofsha dëshmori parë, sepse nuk ju kemi kërkuar ndryshim strukture fjalia. Ndërsa shkolla e Kavajës vlerësohet me 2 pikë. Në sesionin e 6 nuk e keni gjetur shkolla drejtoroa Golli, nuk e keni gjetur rethanorin e shkakut, është nga mallëngjimi, keni kaluar në një strukturë tjetër që është fakt fjalie në renditur, prandaj vlerësoni me 0 pikë, ndërsa shkolla e Kavajës vlerësohet me 1 pikë. Në sesionin e fundit, sesionin e 7, keni dalë me pikë maksimale të dyja skuadrat me nga 3 pikë. Ju falenderoj. Kemi marrë të vlerësimet e para për të dyja grupet, le të themi që këto dy rubrika ishin vetëm fillimi i një gare relativisht të gjatë, për të kaluar tek rubrika e radhës, që besoj se tashmë jeni mësuar që nxënësit tan do të kenë nga një imazh për katës, që do të shfaqet në ekranet tona në pak sekonda, për shkollën drejtoroa Golli, imazhi i parë që ne shkurtimisht mund t'ju themi që është nga ngritja e flamurit në Vlorë, ku është fjalimi i Ismail Qemalit dhe le të themi personave më të besuar të tij, dhe për shkollën Rilindja kemi qendisen e flamurit nga Mari Goja. Ai thonë se kjo pyetje ka 6 pikë në fakt dhe do ishte mirë që të ndaleshit tek ato detaje që ne nuk mund t'i kapim direkt me syrin tonë të lirë në mënyrë që ti merrë gjitha pikët, sepse mund t'i shtonësh po skuadrës tuaj. Në fakt Revis, diçka interesante që kam lexuar dhe nëse nuk gabojem, në fakt fotoja e parë, shkollës drejtoroa Golli nuk është e bërë në momentin që është shpallur, që është ngritur flamuri, por është bërë një vit më vonë. Dhe shpeshherë ngatrohet dhe ka një kish kuptim kur thuhet që është fotoja në fakt e momentit për katës. Por do të vazhdojmë, i kemi përgjigjet e shkollave? Ju nevojitet edhe pak më shumë kohë? Nuk është nevoja që t'i shkruani, më falni t'i thoni me mikrofon kur t'ju vi momenti. Më fa Paula bërë mirë që e cilësova atë, sepse të nxënësit mori një urim më tepër. Jemi gati për të filluar me përgjigjet e shkollave. Shkolla drejtoroa Golli mund të nisi me ju, me që ju dham edhe një le të themi këshill të shkurtër mbi foton, kështu që mund të nisi me ju. Atëherë, në figurë paraqitet shpallja e pavarësisë së popullit tonë. Ky çast mban një peshë të madhe historike për sa i përket të gjithë atyre vuajtjes apo të kaluarës sonë. Në figurë paraqitet Ismail Qemali, i cili qëndron së bashku me mbështetjesit e tij në ballkonin e një shtëpie të zgjedhur për shpalljen e pavarësisë në Vlorë, ngrihet krenar flamuri i cili një simbolizon identitetin ton kombëtar që tashmë ne kemi lirinë dhe vuajtjet tona mbarojnë. Gjithashtu ne mund të shikojmë fare mirë edhe popullin i cili po pret këtë lajm tepër i gëzuar dhe me mendimin se tashmë nuk do ketë më vuajtje apo ajo lufta shumë vjeçare mbaroi. Të gjithë me flamurën në duar presin me padurim lajmin që do të jepet nga kryesuesi i tyre. Në rregull, kalojmë te shkolla Rilindja.
Në ditën më të rëndësishme për popullin shqiptar, në ditën e shpalljes së pavarësisë, shikoi Marigon të ulur me dy gërsheta dhe me kostumin popullor të Krajinës së saj, duke qëndisur flamurin kuqezi shqiptar me të larë me gjakun e heroinëve dhe me shqiponjën dykënare. Në imazh tregon edhe shumë elemente simbole të Shqipërisë, kemi përkënaren e Skënderbeut, tham flamurin, veshën popullore dhe faleminderit. Shkollat na kanë dhënë përshkrimet e tyre. Do t'i takoj juristin në fakt që t'ju thotë se çfarë ka qenë sakt, çfarë ka qenë gabuar, çfarë duhet përmirësohet, argumentet tuaja. Jemi gati për një koment? Po. Së pari, tek përgjigjja që vjen nga shkolla dritëro, duhet të përsaktoj termi pavarësia e Shqipërisë, jo pavarësia e popullit. Sepse kemi të bëjmë me aktin e pavarësisë së Shqipërisë si një shtet i mëvetësishëm, si kundër e thotë Ismail Qemali. Së dyri, nuk është flamuri identitetit, a i është identitetit, por në rasin konkret është flamuri pavarësisë që e ngriti Ismail Qemali. Dhe e dyta, shpallja e pavarësisë nuk është se do të parathot luftrat të tjera, po për kundrazi identifikon shtetin e Shqipërisë në raport me familjen e madhe europiane dhe shkëputje nga perandoria e dikurshme. Për këtë shkak, ju merrni 4 pikë nga juria. Ndërkohë që në përgjigjen e shkollës Rilindja të Kavajës, ishte më i adresuar përgjigja juaj tek imazhi konkret, duke vënë dukje edhe ekzistencën e disa elementeve të tjera simbolike në, le të themi, në sfondin e ku përmendët natyrshëm për krenarën e Skënderbeut, vetëm se ky është një imazh që identifikon modelin e Marigos, nuk është Marigoja. Dhe këtë duhet ta theksoni. Pra, ajo është një gocë e cila është në kohën tonë dhe që është veshur dhe kryen aktin e qëndisjes së flamurit si një shenjë simbolike ndaj aktit të parë të Marigos, qëndistare së famshme të flamurit. Dhe për këtë shkak merrni 5 pikë. Ndërkohë, nga grumbullimi i pikëve të kësaj faze, na rezulton që 19 pikë janë për shkollën Dritro Agolli të Devollit dhe 27 pikë për shkollën Rilindja të Kavajës. Mirë, kemi akoma rubrika të tjera, kështu që keni kohë për ta treguar veten tuaj. Në fakt, tok ditë na kanë treguar se nxënësit, por edhe Paula e ka një rubrikë të preferuar që është quizi. Me një afat i kohor deri diku të shkurtër, ju keni mundësinë të fitoni 20 pikë skuadrës tuaj nëse përgjigjeni sakt. Kështu që do të vijoj me pyetjet dhe do duhet ta shtypni mikrofonin pasi ne ta kemi përfunduar pyetjen dhe ju të jeni të sigurt që përgjigja juaj është e saktë. Pyetja e parë. Cila është trajta e sakt, vendi ynë apo vendi jonë? Vendi ynë. Përgjigje e sakt, të thoni fjallën e urt, besa e shqiptarit, fjalla për shkollën Rilindja? Si për teka e arit. Përgjigje e sakt, a ndryshojnë kohët e foljeve ku kalon nga ligjërata e drejt në ligjëratën e shdrejt? Po, ndryshojnë. Përgjigje e sakt e pika shkon për shkollën Rilindja. Në cilin rast është emri derë në fjallin, aty u hap një derë? Rasa emërore. Përgjigje e sakt, regulloria e shkollës është tekst letrar apo jo letrar? Jo letrar. Përgjigje e sakt dhe pika shkon për shkollën Dritëro Agolli. Në zgjini është emri në fjallin, të ftohtë të mëmpiu? Pas një anse. Përgjigje e sakt, një pyetje që duhet i përgjigjini me sakt ose e gabuar në fjallin paqi suksese. Folja paqi është në mënyrën habitore? Gabuar. Përgjigje e sakt, a ka në këtë fjali kallëzues të përbërë? Pra në fjalin po përpishem të lexoj. Jo. Përgjigje e sakt, guri i rënd në vend të vet, është fjale urt apo shfjale frazeologjike? Përgjigje e sakt, por prisni sa unë ta mbaroj pyetjen deri në fund. Një pyetje tjetër që duhet i përgjigjemi me sakt ose e gabuar, soneti ka vetëm strofa 4 vargëshe. E gabuar. Përgjigje e sakt. Do të vazhdojmë me 10 pyetjet e tjera. Cilën fjalë të gjuhës shqipe duhet të përdorim në vend të fjalës show? Shfaqje. Shfaqje. Përgjigja juaj është
E sakt. Cila është mënyra e fjalë formimit të fjalës tungja tjeta? Përngjitje. Fjala është për ju, e përngjitur, përgjigja juaj është e sakt. Një tjetër pyetje e sakt apo e gabuar? Elegjia është një poezi ku poeti përshkruan natyrën dhe bukuritë e saj. E gabuar. Përgjigja juaj është e sakt. Shpjegim letrare përftohet nga përsëritja e disa tingujve të njëjtë. Ju lutem të fikni mikrofonat. Onomatopeja. Gjithsesi, përgjigja juaj është e gabuar, është aliteracione. Që funksion sintaksor ka fjala me të vëllan në fjalin? Iliri shkoj në muze me të vëllan. Kundrinori është drejt me parafjalë. Përgjigja juaj është e sakt. E sakt apo e gabuar? Emri emërton qenje të gjalla dhe sende dhe ka kategoritë? Gjini, numër, rast, trajt, lakem. Në fakt pyetja ishte një pyetje sakt apo e gabuar, por duke qenë se nuk përgjigjet nuk dëgjojnë deri në fund, kjo na sjell që ju të humbisni pikë. Pra ishte përgjigje e gabuar. Si është formuar fjala përfundoi? Përgjigja juaj? Prejardhur. Përgjigja juaj është e sakt. Një tjetër pyetje e sakt apo e gabuar? Simboli është figurë letrare me anën e së cilës, sendit ose kafshës i vishën tiparet e njeriu. E gabuar. Përgjigja juaj është e sakt. Fjala afër është ndaj folje apo para fjalë? Në fjalin, të lutem mos i rri afër. Ndaj folje. Në fakt fjala është po, në rregull për ju, përgjigja është e sakt. Pyetja e fundit për quizin ton, e sakt apo e gabuar? Mitet janë rrëfime popullore të njeriu primitiv për të shpjeguar në mënyrë fantastike origjinën, krijimin e botës dhe të jetës si dhe dukuritë natyrore. E vërtet. Përgjigja ishte për shkollën dritore Agolli, është e sakt. Dhe në këtë lloj forme kemi përfunduar me quizin. Juria? Atëherë për këtë sesion, shkolla e Devollit ka 10 pikë, pra 10 përgjigje të sakta, edhe të shpejta, pa diskutim, ndërsa skuadra e dytë vetëm 6 pyetje të sakta, pra 6 përgjigje të sakta. Do të kalojmë tek rubrika e radhës që do t'i japi nxënësve tanë më shumë mundësi për të shprehur. Rubrika e radhës është kuvendi i konkursit. Temat që nxënësit tonë do trajtojnë janë për shkollën dritore Agolli. Dy vajza të vogla me origjinë shqiptare, njëra me origjinë nga Elbasani, e lindur në Itali, dhe tjetra me priardhje nga Kosova, por e lindur në Gjermani, takohen në plazhin e Himarës. I afrohen njëra tjetrës për të luajtur bashkë, por nuk kanë mundësi komunikimi, sepse asnjëra prej tyre nuk di të flasë në gjuhën shqipe. Jeni dakord me zgjedhjen e prindërve të tyre për të mos u mësuar vajzave gjuhën shqipe? Po, jo, dhe pse? Ndërsa, tematika për shkollën rilindja është, nën Tereza ka thënë, jo të gjithë ne mund të bëjmë gjëra të mëdha, por ne mund të bëjmë gjëra të vogla, por me dashuri të madhe. A mund të bëjë secili nga ju gjëra të vogla, por me dashuri të madhe, për të ngritur lart emrin e flamurit dhe ta dheu ton? Po, jo dhe pse. Ne në fakt diskutime bëjmë në çdo moment jetës tonë, Paula, kështu që edhe në nxënësit tan, nuk besoj se do t'ju nevojitë shumë kohë për të na paraqitur secili prej tyre nga një argument pro ose kundra. Kjo rubrikë vlerësohet me 8 pikë, kështu që artikuloni mirë para se të jepni përgjigje dhe nuk është nevojë që të shkruani në përfleta. Ne presim që nxënësit në fakt plotësojnë sa më parë përgjigjen e tyre. Jeni gati? Shkolla Dritore Agolli është gati, patjetër fjala është për ju. Unë dëshiroja ta filloja diskutimin tonë me fjalinë se ne jemi shqiptar, por shqiptar nuk quesh vetëm sepse ti ke një prejardhje apo ke një familje shqiptare. Shqiptar quesh kur ti vërtet një atë kulturë, një historinë e popullit tënd, sepse që të jesh një shqiptar duhet të njohësh edhe sakrificën që bën të parët tanë. Edhe pse disa të prej tyre, edhe pse ishin intelektuale, ata përsëri vazhduan të ndihmonin popullin tonë, edhe pa fituar gjë. Ndaj, unë mendoj se gjuha shqipe është një ndër simbolet që na njihen neve si shqiptare, apo që tregon atë historinë apo luftën tonë shekullore ndaj armikut. Dhe mendoj se në qoftë se brezat e rinj nuk edukohen me atë kulturën e të mësuarit, gjuhën shqipe, identiteti jonë kombëtar pak a shumë, po jo vetëm po zhduket, por edhe po humbet. Gjuha shqipe është
një ndër gjuhët më të vjetra në botë dhe është kjo gjë është pranuar botërisht. Ndaj mendoj se pavarësisht gjuhës në gjuhës së vendit në të cilin këta fëmijë po jetojnë, gjuha shqipe na lind ne si një detyrim për ta mësuar, sepse ne i tregojmë atyre të parëve tan apo atyre para ardhësve tan se ne po, edhe pse nuk po luftojmë në mënyrat që ju e bëtë, po luftojmë duke mbrojtur identitetin ton kombëtar edhe gjuhën tonë. Unë në fakt doja ta filloja fjalën time me fjalin që për ne Shqipja është gjua më e bukur në të gjithë botën dhe vajzat e kjo situatë, ndonëse nuk kanë lindur në Shqipëri, ato sërish duhet të dinë të flasin gjuhën Shqipe, sepse ajo është identiteti dhe kultura e gjithë vendit. Në qoftë se dy në shtetas e shqiptare, që edhe pse nuk kanë lindur në Shqipëri, nuk dinë gjuhën e nënës së tyre, si mund të komunikojnë ato me njëra tjetën, të dish gjuhën e vendit tënd, do të thotë të jesh dhe të dish identitetin e popullit tënd, për vete dhe më pas për të komunikuar kështu dhe me të afërmit apo edhe me të tjerët, qoftë për një vizitë apo qoftë edhe për një uri personale. Kjo është një pasuri shumë e madhe për ne, sa më shumë gjuhë të dim, aq më shumë. Të jesh shqiptar nuk do të thotë të jesh pjesë apo të jetosh në Shqipëri, por që të quhesh i tillë duhet të dish të vlerësosh ashtu siç duhet vlerat e këtij vendi shekullor, ku të parët tan kanë ndërtuar gjakun e tyre. Prandaj të dish gjuhën anëtare mendoj se është një detyrim moral shumë i rëndësishëm. Patjetër që çdo njeri ka të drejtën për të vendosur për atë çka dëshiron, por siç e theksova, të mësosh gjuhën shqipe pra anëtare është detyrim moral, i cili një detyrim moral mjaft i rëndësishëm i cili ruan vlerat e identitetit ton kombëtar. Në këtë rast, unë jam kundër zgjedhjes së prindërve, çdo shqiptar duhet të di gjuhën e nënës. Marrim një shembull tjetër nga jeta e përditshme. Në qoftë se fëmijët do të vinë një vizitë në vendin e tyre, ata do të ndihen të huaj, jo vetëm në komunikim me njerëzit e panjohur, por edhe me familjarë siç janë gjyshërit, që nuk dinë gjuhë të tjera përveç gjuhës së adeut të tyre. Duke mos folur gjuhën shqipe, humbasim identitetin e tyre si popull dhe shuajmë rënjët e të parëve tanë. Atëherë, gjuha shqipe është një gjuhë shekullore, qysh nga Ilirishtja, rënjët e secilës gjenden dhe janë të shkrira kudo në çdo cep të vendit ton, duke përfunduar me gjuhën ton shqipe moderne. Nëse dikush në rastin ton, pra dy vajza, takohen duke mos folur gjuhën e tyre, pra gjuhën mamë, komunikimi i tyre humbet. Nëse këta fëmijë nuk flasin gjuhën e tyre, atëherë cilët janë? Ku i kanë rënjët? Identiteti i tyre absolutisht që ne nuk mund ta dimë. Të mos flasin gjuhën shqipe, pra gjuhën ku ata kanë lindur, është njësoj si të mohojnë atë dheun e të parëve ku kanë hedhur hapat e parë dhe kanë thënë fjalët e para. Ndaj dhe unë po e mbyll me një fjalë të urt, e cila është guri rënë në vendin e vetë, pra atë që ne na ofron vendi ynë, kurse si nuk mund të na ofrojë vendi huaj, ku ne jemi lindur apo rritur, shën si ka. Dëshiroja të shtoja edhe diçka. Ajo që nisa pak më parë dëshiroja të thosha se veprimtaria, pra ajo veprimtaria cila ndikoi më shumë në luftën e cila u zhvillua nëpërmjet penës ndaj popullit tonë, ishte veprimtaria zhvilluar nga shoqëritë e jashtme. Shoqëritë e jashtme ishin të përbera nga intelektualët, të cilët edhe pse kishin mundësi të ishin ndër organizmat kryesues së shteteve të tjera, ata përsëri edhe pa fituar gjë dëshironin të ndihmonin popullin edhe vendin e tyre. Sipas mendimit tim, një popull i vjetër shquhet që nga gjuha. Apo sapo zbulohet një qytetërim i lashtë, ti si fillim shikon gjuhën e përdorur dhe në qoftë se ne zhdukim vetë atësi, do të mund të provojmë ne se Shqipëria po vërtet është një popull shekullor i cili ka akoma gjurmët deri në ditët e sotme. Morën fjallën nga shkolla Drejtori Agullit, është fjalla për shkollën Rilindja. Po, është vërtet që ne nuk mund të bëjmë gjërat mëlla, por ne mund të bëjmë gjërat vogla me dashuri të madhe. Dhe unë do të nisja me një shembull shumë konkret, cili është konkursi i gjuhës shqipe. Ky konkurs po trajtohet me shumë dashuri nga gjithë ne nxënësit dhe gjuha është pjesë e identitetit kombëtar të një kombi. Kështu përvetësimi i njohurive tona gjuhësore në kulturë, në komunikim në epokën e teknologjisë, jo vetëm që ngrejnë lartë emrin e adheut ton dhe flamurit ton, por gjithashtu luan një rol të rëndësishëm, duke qenë se është diçka e vogël që është bërë me dashuri të madhe. Dhe unë do ta mbyllja me një fjalë të urtë, gur-gur bëhet mor. Kështu që gjithë hapat tona të vogla mund të japin një kontribut më të madh.
Mendoj po ashtu të njëjtën gjë, shpreha e Nën Terezës është thënë mjaft bukur. Unë do të jepja një shembull aplikacion, më fal, projektin që ne kemi sjell sot këtu, i cili do ta përshkruajmë pak më vonë. Fjala për shoqen. Atëherë ajo çka unë do të thoja është që gjithë secili nga ne është hero në mënyrën e tij. Pra, nuk quhesh hero nëse ti bën diçka të madhe, apo ata lloj heronjsh janë të pakt, po çdo kush nga ne në mënyrën e tij është hero. Hero quhesh kur ti kontribon për vendin tënd, kur ti bën diçka të vogël me dashuri të madhe, vetëm për vendin tënd, për të ngritur lart identitetin, flamurin dhe kombin tënd. Prandaj ne nuk duhet të imponohemi nga fakti që të bëj diçka të madhe më mirë se sa mos bëj fare. Jam shumë dakord pa mendimin e shoqes, gur bëhet mur. Duhet filloj me gjëra të vogla, plot me dashuri, që në fund pse jo të gjithë bashkë të arrijmë diçka të madhe. Gjithashtu qëndrimi im ishte po, një kontribut të vogël mund ta bëjmë të gjithë që nga komunikimi, duke folur me njëri tjetrin, ne mund të përdorim fjalët tona autoktone dhe jo fjalët e huazuara, që të jemi më të pavarur leksikologjisht dhe të kemi një identitet më unik kundrejt vendeve fshin dhe gjithë bota, që të ngrihet lart identiteti ynë kombëtar. Një shembull tjetër janë dhe bamirësitë e vogla që ne bëjmë, si për shembull donacionet për ushqime apo për veshje, me të cilat ndihmojmë mjaft persona. Aktet e vogla që ne bëjmë na ndërrojnë si një popull, pasi ne bashkohemi duke treguar kështu dhe unitetin ton. Për ta përmbledhur, këndvështrimet e dhëna nga komplet grupi ynë, arrim në përfundimin se ne mund të bëjmë gjërat vogla me rolin tonë që kemi dhe kështu arrim të ndihmojmë edhe në ngritjen e emrit të adheut tonë dhe të flamurit. Kemi marrë komentet nga të dyja shkollat, fjala është për Jurin. Ne i dëgjuam me shumë vëmendje argumentet e të dyja skuadrave, por duhet keni parasysh që në këtë sesion, nisur edhe nga emërtimi i sesionit që është Kuvendi, duhet keni parasysh që duhet ishit më argumentues dhe mbi të gjitha të mos flisnit me fjalë të përgjithshme që nuk e realizonte dhe të dyja grupet iden apo qëllimin e këtij sesioni. Për grupin e parë do të bënim një vërejtje sepse gjatë argumentit tuaj ju keni përmendur fjalën gjua shqipe po zhduket, gjua shqipe po humbet dhe sigurisht që këto janë fjalë folje të rënda për gjithë punën edhe atë forcën e madhe që duam të shprehim qoftë edhe përmes këtij konkursi. Kështu që duhet jeni më të kujdesshëm në fjalët që përdorni. Sigurisht që me përjashtim të dy prej antarëve të grupit tuaj që ishin pak më konkret në argument, pjesa tjetër e grupit ishte me fjalë të përgjithshme. Ndërsa për sa i përket shkollës së dytë, shkollari Lindja, po ta shikoni në pjesën e fundit ju e keni a mund të bëj secili nga ju gjëra të vogla por me dashuri të madhe për të ngritur lart emrin e flamurit dhe atë dheun ton. Pra, duhet ta kishit në fokus ato gjërat e vogla që ju i përmendët, duhet kishin në fokus pikërisht këto fjalë. Pra çfarë mund të bëjmë diçka për flamurin, për atdheun, sepse ishin edhe këtu kemi përsëri fjalë të përgjithshme dhe mbi të gjitha edhe pse ju ruajtët një strukturë shumë të mirë të kuvendit, duket se munguan elementet e plota në drejtim të këtij aspekti. Kështu që për këtë arsye ne mendojmë që shkolla Dritroa Golli e Devollit do të marrë 6 pik, ndërsa shkolla e Kavajës 5 pik. Për të kaluar të rubrika tjetër, do doja fillimisht të që shpalosësh vetë vetën, apo t'japësh dhe mesajet forta për gjithë publikun që në ndjek, është e vështirë, sidomos kur ke për të bërë një krim të letrare dhe në një moshë të vogël, si kurse janë dhe të talentuarit të ta në këtë rast. Por për ta zgjë, nuk është e pamundur dhe prandaj ata kanë ardhur sot për ju në krim të arin e tyre në poezi apo në prosë poetike. E nisim me shkollën Dritora Golli. Melodia Deo. Pse heshtë dhe nuk fleti atë dhe ujmë shekullor? Ti toke legendave dhe e trimave malësor. Mos o druaj, qesh e fol. Botës sharkë ti tregosh se ti nuk poshtesh, rëzohesh, por prap ngrihesh e rritesh sërish. Krenohu atë dhe ujmë në shpirtin e paharuar të maleve. Krenohu me bitë shqiponjave në një flamur të pandar. Dje sot, përjetësisht shqiptarë.
Valvitua dhe u imnagimin e një ditë të re, por dhe kokën ktheja aty ku i lirishtja dorë për dore me arbërishten Shqipes i këndojnë. Mosaro se e vjetër në këto troja autoktone, ku në ndërimin e viteve na imi ëmbël të këndon, e mali për ty adhe udhët e gurt nami të regon. Aty ku ullur këm kry që historia përjetëson emrin tënë Shqipëri. Në rëfimin e valve të detit, në ntingujt e një lahute, këndoj Shqipëri bukuris tënde. Këngat e dëgjohet që nga jugu në veri, pse jo dhe në Kosovë që nga struganët e tovë, ndër breza ti keritur trima luftëtar, ndaj sot me krenari i them botës se përjetësisht jemi Shqiptar. Ndisë shpresën atë dhe ujnë, drejt një të ardhme e të ndritur na qo, në këtë tokë të Shqiponjave, ku në vena rjedh gjak Shqiptar. Poezia kryuar nga unë quhet Gjuba Ladash. Hidhet vrulltas në përerë, çan me sreve shi dhe lot, ndër legjenda bëm poter, këng shpirti në përbot, e pastaj si reze djeli shkënjë dëborëm për mbi maj, si shtrëngat ku friket qeli njelbë dhe detin lot i saj, edhe zbret si tingull vese në përvargje poezie, për si dritë që linë mëngjese, rjedhë si këng, gjuhë përëndie, martir plot ka sjell në pragje, kokë mbi eshta, prerë me shpata, këng që linë të rojnë në vargje, të pavdekshëm në balada, sa të ketë frym kjo pena ime, boj e gjak piko në letër, mërë ca krase, që e shqipe, full me zotin o rënje vjetër. Janë dy krijime të ndryshëm nga njëri tjetri, jo vetëm si zhanër, por në mënyrë të veçantë edhe si qasje, që i referohen Adeut edhe Gjuhës. Më duhet të them se tek eseja Melodia Adeu ka dy momente për cilat duhet të ishi treguar më të kujdesshëm. Së pari, Adeu nuk valvitet, valvitet flamuri, aty ku ju thoni valvitu Adeu im në agimin e ti. Sepse nëse do të valvitej, pastaj nuk e di se ku do të ishim. Dhe e dyta, nuk këndojnë ilirishtja dhe arbërishtja. Mund të këndoj iliria ose arbëria, se topos i vendi i këndon. Prandaj për këtë arsye, ne ju vlerësojmë me 4 pikë. Dhe bëj fjalë për shkollën dritëro Agolli. Ndërkohë që Gjuba Ladash e konsiderojmë si një nga arritjet më të mira që është paraqitur në këtë edicion të konkursit. Së pari, më duhet të pohoj që nga pikpamja stilistikore dhe gjuha poetike ka një maturitet befasus. E dyta, koncepti poetik i autores, kadencat e brëndshme të poezis dhe në mënyrë të veçantë një gjuhë e cila e ka të kujdesh me fjallën dhe përdorimin e fjallës, është padyshim një model për një talent të re në fushën e poezis. Urime. Juria vlerëson me 8 pikë. Uram dhe vlerësime të juris, me fjallë shumë të bukura, kështu që uroj që tjeni të motivuar për të vazhduar në fazën e radhës, që në fakt mendoj se është një nga ato mërgëtueset, në zënësit kanë në anë të tavolinës të tyre një fletë. Do t'ju lutesh ata kthenit fletën për para, është një fjallë krysh, sepse tashmë jemi të loja gjusore. Në zënësit tanë do t'kenë mundësin që brënda një minuti të plotsojnë të paktën 5 fjallë, që janë të vendosura në bas të çfarë kemi diskutuar dhe për çfarë kemi folur deri më tani. Dhe nëse na keni ndjekur në episodet e mëparshme, do ta dini se janë nga vepra apo më saktë nga fragmenti i përzgjedhur për çfarë nxënësit diskutuan gjatë sesionit gjyqësor. Skuadrat kanë nisur punën e tyre. Dhe për t'ju lehtësuar, se po shohim që po keni pak problemat. Do të tonin të bënim një ndërhyrje, meqense ata kanë fletët, do të merren parasysh vetëm ato fjalë që do të shkruhen tek fjalëkryqi dhe asnjë fjalë tjetër nëse nuk janë shkruar aty. Shumë faleminderit Zysha, dhe do gjithashtu t'ju thoja që nëse ju lehtëson punën mund t'i ndani fletët që ta keni më të lehtë në procesin sipër. Uroj që këshilla e mësuesit Orianës të jetë e vlefshme dhe nxënësit ta kenë dëgjuar se shikoj pak të emocionuar. Por janë të fokusuar tek fleta për të dhënë më të mirën e tyre, kështu që nuk u çojnë asgjë tjetër, vetëm kanë qëllimin e vetëm për të marrë sa më shumë pikë. 5 fjalë. Dhe ju sigurojmë që janë fjalë që keni dëgjuar deri më tani, kështu që unë dua të di ata nga ekrani nëse janë përmirësuar nga njëri episod tek tjetri apo jo. Jemi gati? Juria më konfirmon që është bërë një minutë?
është bërë një minut, kështu që do duhet të nisim. 5, 4, 3, 2, 1, ju lutem të ktheni fletat tuaja, përmbys. Edhe grupi tjetër? Ktheje fletën përmbys? Faleminderit. Do të nisim me shkollën Rilindja, ku ju do të ktheni fletën tuaj dhe do të lexoni vetëm fjalët që keni plotësuar, pra që keni shkruar në fjalëkryq. Atëherë fjala e parë flamur tek dyshi, tek gjashta mallëngjim dhe tek teta ndryshim. Në rregull. Tre fjalë. Faleminderit. Për shkollën Dritore Agolle. E dyta flamur, e treta gaz, e pesta shtiz, e katërta pun dhe e gjashta mallëngjim. Kemi marrë përgjigjet edhe nga nxënësit tan, ndërkohë që juria i rikontrollon edhe një herë për të parë nëse janë vetëm fjalët e plotësuara në fjalëkryq. Në pak sekonda ju do të merrni edhe konfirmimin për përgjigjet tuaja, që besoj se kanë qenë të sakta. Duket se shkolla Dritore Agolli ka qenë më e vëmendshme gjatë kohës kur ka lexuar fragmentin, kështu që do të marri 5 pikë të plota, ndërsa shkolla Rilindja e Kavajës do të marri vetëm 3 pikë. Faleminderit. Erdhëm tek rubrika e fundit, por jo nga rëndësia, sepse tashmë ju keni mundësinë për t'i dhuruar skuadrës tuaj plot 30 pikë, që mund ta ndryshojë totalisht rezultatin e deritanishëm. Secili nxënës, ose më saktë nxënës nga secili ekip, do të vinë për të prezantuar projektin ide e tyre në një nismë që ata duan të aplikojnë në shkollën e tyre apo dhe në komunitetin ku jetojnë, normalisht që ka lidhje me gjuhën shqipe dhe me ruajtjen e disa traditave tipike shqiptare. Shkolla Dritore Agolli, e nisi me ju. Atëherë, projekti jonë vjen nga një problem i evidentuar nga vetë ne gjatë jetës sonë të përditshme. Ne shohim që shokët tanë, qoftë edhe bashkëmoshatarët tonë, edhe pse në jetën e përditshme apo gjatë bisedave shoqërore kanë aftësi të mira komunikuese, gjatë orës së mësimit ata hasin vështirësi në qoftë në të aktivizuarin, por edhe në riprodhimin e asaj çka lexojnë. Ne ndajnë filluam të shtrojmë veprimtarinë tonë në shkollën tonë duke filluar me diskutime apo takime me mësuesit kujdestar apo edhe të lëndëve shoqërore. Nga takimet me mësuesit ne nxorëm disa statistika të cilat na tregojnë ne se shkolla pra faza e parë i përket analfabetizmit funksional. Ne pamë që shkolla jonë kishte nevojë për një ndihmë për t'i dhënë pak a shumë zgjidhje këtij problemi, ndaj ne vendosëm për të filluar veprimtarinë tonë. Si fillim ne organizuam edhe takime të ndryshme me senatorët apo me nxënësit e nivelit të lartë dhe kuptuam se ata shfaqen dëshirën për të ndihmuar ata nxënës të cilët kishin nevojë. Nëpërmjet takimeve apo bisedave të ndryshme me këta nxënës ne filluam të ndihmojmë ata në qoftë në aftësinë e tyre për të riprodhuar atë çka lexojnë apo në aftësitë e tyre gjatë orës mësimore. Këto janë disa nga statistikat që ne kemi mbledhur në rang shkollën. Ne kemi filluar tashmë veprimtarinë tonë, kemi vendosur që të paktën jo më shumë se 30 minuta pas orarit mësimor, nxënësit e nivelit të lartë të ndihmojnë të gjitha ata nxënës që shfaqin probleme në gjatë orës mësimore. Këtu janë disa nga fotot. Ne mundohemi që çdo takim tonin ta zhvillojmë në ambientet e bibliotekës së shkollës sonë për të edukuar apo tek këta nxënës kulturën e të lexuarit. Gjithashtu për fazën e dytë, për sa i përket fazës së dytë të projektit, ne kemi vendosur të krijojmë një faqe interneti apo website. Kjo faqe interneti përmban disa kategoritë e cila i vjen në ndihmën nxënësit të shkollës sonë, por edhe në periudhat në vazhdim në të gjithë nxënësve apo breza moshave të reja që kanë nevojë për veprimtarinë e këtij projekti. Ne kemi filluar me disa nga kategoritë si interpretimet. Interpretimet përmbajnë audio ose interpretimet të poezive të klasave përkatëse dhe nxënësit në qoftë se ka nevojë të hyjnë të shikojnë intonacionin me të cilin interpretohet poezia që kanë marrë gjatë orarit mësimor, mund ta shikojnë në website-in tonë. Kemi ngritur grupin artistik
të shkollës sonë, informacion për disa libra. Në përmjet informacionit për disa libra, ne u përpoqëm për të nxitur ose për ta bërë leximin akoma dhe më interesant për nxënësit. Guida turistike i përket Devollit. Libra jashtëshkollor sipas grup moshave, sipas grup moshave duke filluar që nga klasa e 6 deri në klasën e 9, ne kemi renditur një serë librash të cilat mund të lexohen nga këta nxënës. Edhe në për folklorin e Devollit tim është libri ose më mirë projekti me të cilën u paraqit shkolla jonë në konkursin e vjetshëm, ndaj ne kemi munduar ta fusim edhe atë në websajtin tonë. Është pak a shumë një guidë turistike apo një libër i cili i përket traditës edhe zakoneve të Devollit. Ne përsa i përket më pas pjesës së buxhetit, kemi grupin artistik. Grupi artistik është ngritur nga shkolla jonë me grupin e valeve, recituesit tanë, këngëtarët tanë, dhe në përmjet shfaqeve të ndryshme të cilat do të zhvillohen në shkollat e rejthit apo edhe në qytet, ne do mundohemi që të mbledhim të ardhurat të cilat përsëri do i shkojnë në bibliotekës sonë edhe websajtit, për të vazhduar akoma e më shumë apo për të përapur veprimtarinë në fusha më të gjera. Falenderoj Ministrinë e Arsimit dhe Sportit për realizimin e këtij konkursi, drejtorisë të shkollës sonë dhe stafit pedagogjik për angazhimin dhe mbështetjen. Faleminderit. Atëherë websajti jonë titullohet Dritër Artë, sepse ne vendosëm të japim një pjesë të emrit të shkollës sonë, Dritëroa Golli, një shkrimtar me emër të njohur me origjinën nga Devolli. Fillojmë me faqen kryesore, Gjej dashurinë për librat. Në faqen kryesore kemi shkruar diçka rreth nesh, si dhe synimin e kësaj faqe interneti të krijuar nga ne. Kemi postimet e fundit të cilat përditësohen vazhdimisht së çdo herë që ne postojmë diçka. Më pas, shkojmë të kategoritë, kemi grupin artistik, grupi artistik përmban në grupin artistik të shkollës sonë, kemi grupin e valeve, disa nga këngëtarët tanë, apo disa nga koncertet. Jemi munduar të përfshim edhe nga aktivitetet apo ato koncertet tona për çdo festë. Kemi disa interpretime me audio përkatëse, kemi si pas klasave gjithashtu. Interpretime do vazhdojnë të përdicohen vazhdimisht si pas klasave, duke hedhur apo postuar gjithmonë poezi me audio përkatëse. Ne jemi grupi i shkollës Sër Lindja, unë jam Kesi dhe kjo është Klevisi. Tema që ne kemi përzgjedhur për të trajtuar është Mëso Shqipen, bëu një zë me mua. Temë kjo që lidhet me problemin evidentuar nga ne, mungesa materialeve didaktike për nxënësit me aftësi ndryshe, nga klasa e parë deri në klasën e 5. Vlen për të përmendur fakti se Ministria e Arsimit që nga viti 2014 e në vijim e ka vënë fokusin tek gjithë përfshirja dhe nxënësit me aftësi ndryshe, duke asistuar me mësues ndihmës. Megjithatë, nga analiza e bërë nga grupi i punës, i cili përbohet nga ne 5 nxënësit që jemi sot këtu, njëkohësisht edhe psikologja e shkollës, mësueset ndihmëse, mësueset e lëndës së gjuhës shqipe, si dhe prindrit e nxënësve me aftësi ndryshe në shkollën tonë, që disë së bashku janë hartuesit e planit PEI, e njëkohësisht edhe njohësit më të mirë të nevojave dhe kërkesave për këtë grup nxënësish, arrim në konkluzionin se këta nxënës kanë vështirësi në artikulim, kanë vështirësi në formulimin e mendimeve përmes fjalive të thjeshta, kanë një kujtesë afat shkurtër, humbin lehtësisht vëmendje gjatë orës mësimore, si dhe stili të nxënit është vizual dëgjimor. Njëkohësisht, nga kjo këta nxënës e kanë të vështirë ta përtithin informacionin përmes stileve të tjera të nxënit, janë më të prirur për të mbyllur në vetvete, nuk shprehin mendimet dhe reagimet e tyre, si të kanë integrim të dobët në fushën e teknologjisë. Për të ardhur vërtet në ndihmë nxënësve me aftësi ndryshe për të shkruar dhe për të lexuar qartë dhe bukur gjuhën shqipe, ne krijuam një aplikacion didaktik. Planeti Dijes është një aplikacion ku me fjalë, figura dhe mini lojra nxënësve me aftësi ndryshe nga klasa e parë në të pestën do të përforcojnë aftësitë e tyre kuptimore, shprehëse dhe komunikuese në gjuhën shqipe. Duke shfrytzuar librin e APETARES, ne zhvilluam këtë aplikacion, i cili synon të jetë lehtësisht i menaxhueshëm dhe argëtues për përdoruesit. Përdorues mund të jenë mësuesi ndihmës, prindërit, por edhe vetë nxënësin e nevojë. Ne kemi synim të mos braktiset libri fletore për të ndërthurur aplikacionin gjatë procesit mësimor. Gjithashtu mund të pasurohet më tej me materiale shtesë nga zhvilluesi të tjerë nga brezat e arshëm. Ne kemi synim të licencohet në licencën MIT dhe të publikohet kodi në platformën Scratch, e cila është e pa pagesë.
Këtu kemi dhe demonstrimin e aplikacionit në telefon. Ario, A, Ri, O. Bora, Bo, Ra. Ciapi, ciapi. E kështu me radhë. Tu kemi edhe një skicë të website-it që e përdorim më shumë për marketing. Kemi edhe linkin aty. Vetëm tek buxheti, ne kemi zgjedhur 4 tablet për shembull për ta bërë më të lehtë përdorimin e aplikacionit nga nxënësin e nevojë. Dhe vijnë të tjera të cilat kanë lidhje me website-in dhe kalimin në Google Play Store. Totali është rreth 101.000 lekë të reja. Sigurimin e buxhetit kemi nga lobimin për donator, nga qeveria e nxënësve, këshilli primëve të secilës klasë dhe kryetari i bordit sipas këtij udhëzimi. Si përfitues kryesor për ne ishin 4 nxënësit me aftësi ndryshe të ciklit fillor në shkollën tonë. Megjithatë, përfitues mund të jenë edhe nxënësit me aftësi ndryshe të shkollave të tjera, mësuesit ndihmëse, prindërit e këtyre nxënësve, njëkohësisht edhe ata fëmijët e fillores që duan të përforcojnë më shumë njohuritë e tyre duke u shkatësuar dhe përdorin aplikacionin, e njëkohësisht edhe fëmijët e emigrantëve që duan të marrin bazat e gjuhës së tyre anëtare. Vlen për të përmendur edhe fakti që ne kemi hedhur bazat e këtij aplikacioni, që të ngjeli si përgjegjësi brezave në vim për të pasuruar më shumë materiale tërheqëse dhe interaktive për kohën. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit skuadrave për prezantimin tuaj. Shkojmë tek hyrja. Edhe ne falenderojmë për dyja projekte, të dyja shumë interesante. Do të fillojmë me shkollën Ndritoroa Golli, e cila vjen nga zona e Devollit. Së pari, një përgëzim për zgjedhjen shumë interesante të emrit të faqes, dritorar, që keni përdorur elementet të emrit të shkollës suaj. Në fakt, projekti që ne pam të paraqitur, do të ishte ndryshe pak nga faqja ju që keni marrë, dhe pyetja ime e parë është, pse jeni marrë me konceptin analfabet funksional. Pasi për t'ja shpjeguar, është një koncept shumë i gjerë, ka të bëjë me menduarit kritik, ka të bëjë me mos aftësinë për të lexuar në një gjuhë të caktuar dhe është një sipërmarrje shumë e madhe që ju si nxënës shkollash të arrini të kontriboni, sigurisht që brenda shkollës suaj po. Pasi, në më lejoni që t'ja në emër të juristja o shpjegoj, pasi në faqen tuaj me ato çfarë janë marrë, janë interpretime, janë gujta turistike, të cilat dhe kjo është pyetja. Nuk është se kanë ndonjë ndikim të drejtë për drejtë në aty që ju doni të realizoni. Pra pse keni zgjedhur që të bëni një faqe me gjëra të tjera dhe synimin e keni diku tjetër? Ashtu edhe siç e thash, projekti jonë është ndarë në dy faza. Përsa i përket fazës së parë analfabetizmit funksional, ne dëshirojmë të japim, pra të japim kontributin tonë për pak a shumë në zgjidhjen e këtij problemi. Dhe përsa i përket fazës së dytë, për veprimtaria jonë si fillim është shtrirë në rang shkolle. Pra ne dëshirojmë të krijojmë një, apo të zhvillojmë projektin tonë që t'i vinë ndihmë nxënësve të shkollës sonë. Dhe në këtë mënyrë ne përveç se tregojmë ato pra të gjitha interpretimet apo aktivitetet të shkollës sonë, ne në të njëjtin projekt mundohemi t'i vim në ndihmë edhe këtyre situatave si analfabetizmi funksional. Pyetja e jurisë është, si e keni evidentuar ju? Pra keni bërë një pyetësor, keni një matje për këtë gjë, se është e paqartë qëllimi me ato çfarë ju keni bërë tek faqja? Ne zhvilluam takime me jo vetëm me mësuesit e lëndëve, por edhe me mësuesit kujdestarë, me mësuesit e lëndëve shoqërore, por edhe me psikologe në shkollës sonë. Ne nga këto takime dolëm në përfundimin se shkolla jonë ka disa nxënës, siç e pam edhe në statistikat, të cilat i përkasin këti fenomeni si mund të quajmë, daj ne në diskutim, gjithashtu edhe me nxënësit e nivelit të lartë, ata shfaqen dëshirën për të ndihmuar këta nxënës për në që ka nevojë dhe vazhduam
veprimtarin tonë. Ju falenderojmë, ky është fokusi juaj, do donim disa komente në fakt për ndihmuar publikun. Në titullin që kishit vënë, kishit të shkruar gabim fjalën identitet, jo identitet, se mund të mendoj që papritur ka ndryshuar kjo fjalë, atë që s'ka ndodhur, dhe në faqen tuaj bëni tieni pak më të kujdesshëm për drejtshkrimin, shkronjat romake nuk shkruhen me nyje, pra jo klasa e 10 me nyje, por pa nyje, dhe një fjalë falënderime që gjerësisht shkruhet gabim, duhet falënderime, edhe pse në rastin tuaj keni shkruar me shkronjë të madhe, është debat i gjerë nëse përdoret shkronja apo jo në të tilla raste. Kështu që këto ishin komentet për ju, ju vlerësojmë 20 pikë për projektin. Kalojmë tek vlerësimi për shkollën Rilindja. Shkolla Rilindja në fakt ka realizuar pikërisht të njëjtën Nën Terezës, që jo të gjithë ne mund të bëjmë gjëra të mëdha, por ne mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Kështu që keni një projekt jashtëzakonisht interesant, jashtëzakonisht të vlefshëm për komunitetin, jashtëzakonisht vlefshëm edhe për faktin që keni që po ndërveproni me breza që vijnë pas jush, pra mosha të ndryshëm, kështu që ne kemi përgëzime nga zemra për projektin tuaj, një nga projektet më të bukura që ne kemi hasur deri tani në këtë konkurs, kështu që një duar tërkitje për shkollën tuaj. Na vjen shumë mirë që i keni marrë parasysh, keni marrë në konsiderat çështje që lidhe me aplikacioni, pra që doni që të keni një licencim, por pyetja jon lidhet me materialet që keni përdorur. Ju e dini që ka një faqe digjitale të betares mbarëkombëtare, të cilat mund t'i gjeni lehtësisht në internet. Marja e informacionit nga betarja është bërë me lejen e autorëve apo shtëpisë botuese apo thjesht e keni konsideruar, keni marrë fjalë të shkëputura dhe ju keni zhvilluar grafika apo foto të reja? Thjesht kemi marrë fjalë të shkëputura, duke u bazuar tek betarja, por nuk pa leje. Mirë, kjo vlen për të gjithë, që të gjitha gjërat që bëhen, sigurisht që fjalët janë fjalë që i përdorim të gjithë në gjuhën shqipe, nuk duhet marrësh leje për fjalën bor apo ari apo mal, por nëse ka elemente që janë shumë specifike të librit, për këto merret leje, për fjalë të tjera shqipe sigurisht që nuk keni pse merrni leje. E fundit ju flisni për një aplikacion që shumë i rëndësishëm, sigurisht këtu problemi i vetëm është sa janë të afta nxënës që ta përdorin këtë aplikacion, duke qenë se bëhet fjalë për nxënës me aftësi ndryshe. Edhe për ju kemi disa komente në lidhje me përdorimin e fjalëve, për shembull në prezantimin e fundit kishit vënë fjalë të huaja, donator, mund të thoni dhuruesit. Lobim, si mund ta thoni ndryshe? Skuadra tjetër, nëse ndihmoj, pra njerëz të cilët përpiqen që të kontribuojnë për një gjë, mit e lexuat e MIT, sikurse është tipike për të lexuar, por shkurtesat mund të lexohen në gjuhën shqipe. Kështu që në përfundim, duke vlerësuar realisht shumë për këtë projekt, ju vlerësojmë me 26 pikë dhe përfundojmë konkursin me rezultatin 64 për shkollën Drejtori Agolli dhe 75 për shkollën Rilindja të Kavajës. Ne morëm edhe vlerësimin nga juria, ku shikojmë se nxënësit tanë në fakt janë shumë të lumtur që kanë marrë rezultatin më të lartë. Por duhet themi se ky konkurs realizohet për të dytin vit radhasi nga Ministria e Arsimit dhe Sportit në bashkëpunim me Këshillin e Europës, UNICEF, British Council Save the Children dhe World Vision, sigurisht në partneritet me Radio Televizionin Shqiptar, ku ju do të keni mundësi të na ndiqni përgjatë të gjitha ndeshjeve tona. Kemi edhe dy përpatat e tjera derisa finalja e madhe, kështu që na ndiqni. Mirupafshim.